Ka e tre është ekspozita e tre profesorëve të Fakultetit të Arteve të Bukura, Artan Buca, Ermal Baboçi dhe Orlis Vathi, të cilët në edicionin e tretë të kësaj ekspozite kanë zgjedhur të vinë me një cikël veprash që nis me punimet e para të tyre që kurse ishin student. Ekspozita me profil retrospektiv rrëfen tre piktorët që vinë me piktura, vizatime, grafika dhe instalacione e që trajtojnë tematika që sipas tyre edhe sot janë koherente. Ti ke një lloj distance sot, janë vënë disa bariera. Barierat mund të jenë edhe virtuale. Nuk është më barierë muri, po është bariera distancimit, bariera e shkëputjes, e izolimit. Dhe pa dashje, nuk e di pse, më kryen ndjesin sikur këto janë dhe vazhdimësi e gjendjes aktuale. Këtë element unë kam marrë, më thënë, të cikli i arkitekturës në natyrë, më thënë, pjesën, më thënë, që njëri u shtonë. Edhe pastaj pjesën që natyra këtë me shumë delikatez, më thënë, këtë edhe kërë shtonë dhunë shumë për shumë njëri u. Natyra e transformon, e lidh, e unifikon, e bën pjesë natyrale të saj. Ermal Baboçi optikën e tij për lëvizjen ka zgjedhur ta shprehë nëpërmjet instalacionit. Problemi im ka qenë lëvizja në këtë ekspozitë. Në fjalë me anë të materialit, me anë të asaj që unë gjykoj që qëndron dhe nuk qëndron, dhe po të shihen punët, njëra pas tjetër do ndjeni që nuk ka një qëndres. Me kërë mund të shohësh punën dhe e lëviz, rritet, hikën nga i perceptimi i pari, momentit parë, duke ndonjur kalon dimensionet tjera. Kësë cilje për tyre ka marrë disa punë nga shkolla, dhe kjo është një zgjedhje e qëllimshme, pasi për mua interesonte shumë që disa punë nga shkolla të komunikonin me studentët që janë sot. Pra të shikonin se si një brez para 20 vitesh realizonte vepra si student dhe se si ato janë sot si pedagog. Kështu që e gjithë kjo urë kohore, po themi, është një element brenda për brenda artit të tyre, por edhe në komunikim me shkollën. Ka e tre është ekspozita e parë për këtë vit që hapet në Galerinë Fab, ku artëdashësit mund ta vizitojnë deri me 31 mars.